Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka në stok veç edhe për 60 ditë sasi të qumshtit artificial për foshnjat dhe fëmijët e shtruar në klinikën e neonatologjisë dhe në atë të pediatrisë. Në këtë institucion thanë se kjo sasi është e siguruar kryesisht nga donatorët. Në këtë moment, ne si qendër kemi sasi të mjaftueshme vetëm për 2 muaj, pasi kemi qenë të furnizuar kryesisht nga donatorët. Neonatologja Teuta Hasbata thot se nevoja për qumsht artificial është rritur, me që janë shtuar edhe rastet e dështimit të gjithënjes. Po ndëgjoni fatmirësisht, po them, fatmirësisht që kemi edhe qumshtin formul. Për shkak se na e dim ka sfida qumshti i nanës, pra prodhimi i qumshtit nanës, që edhe gjithanja ka fillu me dështu. Me përqindje kemi shumë atë vogël përqindjen e nanave që janë gjithanse, se sa viteve të kaluara. Arsyeja është ka shumë faktor, ndërta QKK-ja ka shpallur tenderin për furnizim me qumsht artificial, por procesi i prokurorimit është anuluar muajin e shkuar, ndonse në të konkurruan 4 operator ekonomik. Ky institucion ka arsyetuar vendimin duke theksuar se ofertat nuk përmbushën kriteret. Asnjëra nga ofertat e pranuara nuk ka qenë e përgjithshme në aspektin teknik dhe cilësor, sipas kërkesave të përcaktuara në dosjen e tenderit. Planifikohet që ky aktivitet të rihapet përmes një konkursi të ri, në mënyrë që të sigurohet furnizimi me qumsht artificial për nevojat e institucionit. Në organi shqyrtues të prokurorimit theksuan se deri tash nuk është ushtruar ndonjë ankesë. QKK-ja ka planifikuar buxhet prej 84.000 euro për furnizim me qumsht artificial për foshnjat. Bazuar në dosjen e tenderit të anuluar, kontrata që parashihej të lidhej është referuar periudhës së furnizimit prej 1 viti.